Përshëndetje, përshëndetje dashur miq dhe mirë se erdhët në studion e emisionit Pa Gjurmë. Jemi live këtu në Report TV, ku ditën e sotme në fakt unë do të kem në studio një 65 vjeçare, një nën e cila do denoncoi djalin e saj. E solli në jetë nga martesa e parë, u braktis nga babai, rriti me shumë sakrifica me partnerin e dytë, por fatkesisht probleme të shumta në familje, ku nënën e ndau nga partneri i saj i dytë dhe mbi të gjitha mori gjithë pasurinë, mundi ndjersën e njerku dhe të nënës. Esma Leka, ne do ndjekim një kronikë që kemi përgatitur dashur miq dhe më pas do ftoj 65 vjeçaren dhe ditën e sotme do të kem dhe avokatin Itaid Beqiri për të mësuar dhe anën ligjore më shumë. Ndjekim materialin dhe rikthehemi. Lakmia për para ka bërë që vëllai të fusë motrat e tij në burg dhe të nxjerrë nga shtëpia nënën dhe njerkun. Një histori që kalon kufijtë e imagjinatës, është kjo varja me origjinë nga Pogradeci. Ishte me një djalë të vogël kur pas divorcit me burrin e parë vendosi të krijojë një familje të re me burrin e dytë. Ky i fundit u bë si baba për djalin e vogël, të cilin e rriti me shumë dashuri dhe kur nuk i mungoi figura atërore. Në jetë i rrëdhën edhe dy vajza nga martesa e dytë, me kalimin e viteve vajzat kryuan familjet e familjes u fejua në vitin 2015, ndërsa me të hyrë nusja në shtëpi, hynë edhe konfliktet në familje. Që nga i vite deri më sot në familjen e Ismailit në polici për shkak të konflikteve të prindërve dhe vajzave me djalin e vetëm. Ky i fundit kërkon që të marrë të gjithë pasurinë e familjes në emrin e tij, duke bërë kështu që të nxjerrë nga shtëpia nënën dhe njerkun. Edhe pse ka një shtëpi me 4 kate në kryeqytet, për shkak të konflikteve të vazhdueshme me djalin, Isma shpeshherë largohet dhe jeton e vetme me qira. Me bashkëshortin ajo është divorcuar në vitin 2017 dhe shkak i këtij divorci është bërë djali i saj. Konflikti më i fundit është i gushtit të vitit 2022, kur djali ka denoncuar motrat e tij, të cilat erdhën nga Italia për të takuar prindrit. Në një konflikt në shtëpi, i cili agravoi deri në dhunë fizike, dy motrat u arrestuan nga policia dhe kanë qëndruar në paraburgim për 18 ditë. Me një familje të shkatruar, me një djalë që ndau nga bashkëshorti, sot Esma Leka e sëmur kërkon të gjejë një zgjidhje pasi kjo situatë po e Kjo është historia e Esma Lekës dhe me njëherë përshëndes 65 vjeçaren, Shumë keq për gjithë atë histori që dëgjuam, konfliktin në familje dhe sot ke vendosur ta denoncosh djalin për gjithë këtë histori që ka ndodhur prej vitesh familjen tuaj. Në krah e dashur Esma është dhe avokati Idaid Beqiri, përshëndetje avokat dhe mirë se erdhe. Besoj histori pasurish dhunë ke trajtuar pa fund në zyrën tuaj. Po, shumë. Kjo është e veçantë, domethënë, e veçantë. Ka veçantë. Është shumë e rëndë, domethënë, është një paligjikshmëri e jashtëzakonshme, edhe deri ku arrin, domethënë, ligësia. Por jo vetëm ligësia, prej atij që e ke mbajtur 9 muaj, domethënë, në barkë dhe pasaj e ke nxirë në jetë dhe ke sakrifikuar jetën tënde për të, por pasaj dhe ligësia plekset se si bënd të ligë ti ligu, deri dhe organet e drejtësis, gjukata, kadastrën, e tjera me radhë. Një djalë i ri që ndan nënën me partnerin e dytë dhe mbi të gjitha, dy motrat e veta i denoncon dhe i fut në burg. Kjo e bën situatën më të rëndë. Por gjithsesi më lejoni të ulem dhe unë pranë jush dhe për të folur për historinë e zonjës Esma. E dashur Esma, çfarë ka ndodhur me djalin tuaj? Që është kjo urrëtie kaq e madhe e një të riu ndaj nënës motrave të veta? Përshëndetje njërë. Më do në falë se dhe nuk mundem, se jam edhe me tension edhe kam gjithë këto. E në faktu keni kryer dhe një operacion për para disa kohësh dhe të shkuar anë radhë parë. Faleminderit. Jo se keni njohën më parë, po ta njifni para këture konfliktet dhe sa filluan konfliktet, ishte një normale, shumë mirë në çdo aspekt, do të thënë edhe të gjendje saj fizike, tani do të thënë edhe unë nuk e njohme. Gjithë ky stres, deformimi i jashtëzakonshëm, do të thënë. Gjithë ky stres ka ndikuar dhe në shëndetin tënd. Gjendja shëndetësore shumë dërand saj. E pamundur. Unë jam rritur jetime, më ka vdekur mamaja,
Nuk di sa më ka lënë, një vita nuk e di. Oh. Në basi më ka vdek mamaja, unë e kam pasu vendi në, me falli, në tualet. Si që kishte fshati, tualetet, jashtë. Oh. Dheri në mosh 4 vjeç, u paralizova këtu. Pasaj, më fol, kishë folë babi me i doktor, më fute në ujë natë për natë, ujë të ngrotë, dhe sa unë ngrita në kembë, 4 vjeç, jam ngritu në kembë. Hajde me, shkoj. Më ka vdekur babi, më ka lënë 20 vjeç e pa martuar. Një javë pas të vdiste, kroje qante, gjithmonë, gjithmonë. Qante, a me bje babi, ta në babi me halë, tha. Po të rënja një orë, tha, të dinja ku të të kishe, tha. Ta shë babi, si zdo rosh, u nuk roj, tha, po sa herë të dhishte varri, tha, të më hapë i zhvarri, ta ma më gjenë ullu në arkivol. Duke pyrë duan se nuk më tret dhe u... ...madhe nga kjo jetë, me raku që të la vetëm, se nënën e kështë umbu në moshë... ...mundi, kush jeton dhe kush ka vdekur e din jetën time se si më... ...ma ratisën, më surdisën në atë familje të këti djalit. U martove, që fa moshë? Që babi im 21. Që babi im nuk dhe shikur për ta e familje. Atje në një muaj e canë, bajqa 20 dit, filloj pasaj, më rrifte e vjera, më linte pa bukë, më rrifte në rrungë, pa për qarë, thoshe më, vetëm të më thot goja nësë, dhe përgjitje mund për të gjitha brënda jashtë, ose se të bëj mirë, më thua, jo, e të bëj dhe si që kam bërë. Nuk ja do la do të vinjë njerëzit ku më rrifte në rrungë në këshunë, i thoshin fisit, më qarë bëmë, si e ke bërë këtë nusë e këshu. Do të iki, nuk ka këtë vejë, se është jetime. Se të përvalova do të, më dridhesh e barku për bukë, më dridhesh e dhe këtë djallë në barku për bukë. E gjitha mundësi një, se së qëndronja do të ishte dimër, mora një trushi, domate trushi, po. E mora fsheur më rafa shpisa hanga, se së qëndronja do të më në kempë. Këta e kam berë, jam e ndërgjeshme. Gjë tjetër... Ti po na i tërgonë, s'kur ke bërë në një veprim, turpi po nuk është asë gjë, se ke marrë një ushim dhe ke ngrënë brapa shtëpis, duke me nduar një grua shtatë zënë. Po nuk ishte famundur për bukë, dhe mrejmë, ishte 2 metrët vora, isha e refë, mija për ishte bukë. Lese nuk e përbalova do të hika. U divorcove. Djalin e kishe lindur në momenti që u divorcove? Jo, nuk e kishe lindur. Shtatë zënë, i ndarë nga bashorti i parë? Kam bërë gjyqë, 7 gjyqë. Gjelesh për gjyqë fajtimi, për gjyqë, këte shi gjyqë fajtimi, nuk më i të ndarje. Më fut një e se më fut këshu nuk e përvalonja dotë. Nuk kishte arsyje se unë sa to, isha një fis, kisha një babi, kisha një fis të mamasë, fis babi që unë ne ishim të parë, të ditur, të menqë, të mësuar, si ishim drudhet që të bëjnjim vetën dhe ratje. Lese, vazhdoj gjyqi, kretari gjyqit, në fund fare, më kërcënoj, tha, do jafë ish djalin. Nuk ja jafë, tha, ish djalin. Do jafë ish, unë e kësha 2 muesh, ndërduar. Tha, shja ku jini, tha, shënë vanga duart e mija, në dritajet, këtur, ishën gjukat, ka dy, të në jetë i gjollë, tha, shë. Dhe jetim nuk e lëse, jam rritur vetë jetime. Tha një i tjetëri një gjithë trupin gjukus, më dha ndarjen. Dhe kujdesarin e djalit e morët ju? Dhe me vendim gjyqe dhe e kishtë të atakonte 2 herë në muaj. E qartë? Sto interesua fare dhe i. Ta shoj të atakoj ku e ka, ku se ka. Shkoj kjo pun, më dhanë këte, ata që më kanë dhe njërën të kamarë. Dhe qëfar ndodhi më pas me jetën tuaj? Ju u rimartuat një hotë partnerin tuaj të dytë? Po, më dhanë këta dhe vazhdova punë, kam dhe dy vajzat, i kam të mrekullushme, kam qenë një familje model në Cërrik, kjusni në fermë në Cërrik, model, brenda jashtë, të fëmijët e burrit e gjithë. Për më mirë erdhë në Tiranë. Na krijon të probleme, djali, konflikte me njerin, me tjetrin, me vinjin, të qajin, me fikën, të e thash, a mani dilja me gjokës, a mani thoshë se kam jetim, ka me kam të vetë, me kam britën e syri të lutë, që u përgjiroshe njërë. Si përfundim arritëm e erdhëm Tiranë,
Por, djali u rrit nga partneri jotë i dytë, pati probleme, apo sa ti ka thritu për herë të parë baba, besoj, se nuk e ka njohur babajnë e ti. A i e mësua me babi, babi dhe babi, pa të thanë. Mua më vinë të keqti, thoshtë babi, se kështë e beqarë dhe nuk ishte fëmi, thoshtë onë vetë babi me fëmin tim. E mësua në fillim gjagjit, pasaj kështë thoshtë të motrës që motra erdi dhe babi jote. Veti thoshtë gjagjit, nëna erdi keqë e ktheva dhe njërë, pasaj e mësua në babi, babi. I babi i tha deri në 7 klas 8, pasaj e ti, Pra, në klasën e 7-8, që a i po hyndën adoleshent, le të themi soli konfliktet të mëdha në familje djali juaj. Basi e mërveshi, stonin e tia, në klasë të 7. Që kishte një baba tjetër, po? Pra, mami thotë, si është puna ime, thotë, se kam gjohë këtu këtu, ullu, thashu, ne kam shëruar. Një frinje, dy orë fiksë. Edhe dhe shkosh, thashu, ti ta një në klasë 7. Ti s'ke nevoj më të shia, hodhe të keqës, thashku të të duhet mirë. Të bë mirë të jta, dhe shkosh të jta, të bë mirë këtu, të shë unë të ndora nga sikleti, nuk të lash të vuash, të të rriti njerëka. Vetëm ti mos të ngellet me rakë, unë nuk vete shko, të kepë, thjytë, ku kështë shajtor, të shë të dishë dhe ti, të shë unë jam unë ato. Baj vetë. Fare, bile i thashë, vetëm ti ti shi knaqu, ku të të bëhet mirë tyja. Unë të ndore nga sikleti, vetëm ty mos të ngellet me rakë. Nuk vete unë, nuk vej unë. Por e kjetë edhe frumuar që jam unë, ja. Kjetë të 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 që ka jeta. I qartë. Kush më thot mua, kush më takon mua i kujtje e smadë, bo që në... Po? Vajti 4-15 vjeqë, dua toka të unë. Qa toka dore, djelë? Toka do me afish mua. Osa tokë, babi smori, tash, një fëmije gjysëm, edhe një fëmije gjysëm, a e një fëmije gjysëm, unë e i fënon të metalurgi, smori, dua unë. Mirë, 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 tash, rritu një, ka ko, tash, erdo në Tiranë. Që në 15 vjeqë, a i të kërkoj ty pronat, djali, pronat që bëjsh fjalë që i kishte partneri dytë, ishin pronat që ishin marë në martesën e dytë. Po. Po? Edhe, tash, unë, rritu njerë, tash, unë ti se ka ko, erdëm Tiran, u bëmë basë, fillova trektinë, u shtymë, erdëm këtu. Erdëm këtu, filloj këtu. Ndërkohë, ti kishe sill një jetë me partnerin e dytë edhe dy vajza, ishte bërë me dy motra. Po, edhe dy vajza, nuk e dinin, bile 4-5 vitë, ka vajza që pasi debati masë që muar vesh. Edhe i thoshin lali, djalë të vetëm, vlatë të vetëm, drideshin basatia. Mos me mami më mësoni këshu, shtrieshe e ju shqenjën këta. Jo, në këta se më dhëmbala, jo këtu, ha, me vishkemen, që një burë. Mos me mami më mësoni këshu, jo, që këti e dimneve. Ishte i vetëm? Edhe a ju është fërbleu. është fërbleu dhe kërshmë janë herë ato gota nga kati katër, ka që herë, vetëm për atë që pëna ishë fërbleu këshu, që a i bëmë. E se në gjithë kjo, Dhe saherë që vinje në cërrik, kush më takon të esmat, mërë e mirë që ike, që e hoqë e kujtim dhe të këshim vrarë. Filoj këtu, me këta, me ata unë, dilë me gjokës, me kom shqipëmësh. A, man, të shë për mua, me ndoni. Funon të, filon të kuj përqenë, dhe ku sa shu, gjithë e gjithë 3 vjetë ka punuar. Njërë ku a shkon të dzvarë dhe kur e kam sëqarua, kur e mori vesh të tërë historinë, i kam të ne, baba është a ju që të rritë, jo e që të dhërë. Me gjithate i ishte me liqë dhe së ndaloj njëri, po a ju nuk erdi njërë të interesoshe. Si të donë të esë, së më prishte punë. Si do që të kaloj unë me Meleqin, ti, se Meleqin që e në tim shoqë, ti atë do në bashë, baba. Dhe kjo nuk i fati dhe ndorë një herë më jo deta. A i gocat e veta dhe mund t'i kjetë goditë në herë. Sëpse ka fëmija se ishin njerin basitit të tre. Pra, le të themi që njerë ku e ka dashu si djalin e vetë? E ka dashu më shumë se të vajzave dhe u friste, ati nuk e shu. Se, një dëmë dy lafe, i thash me leqe, unë këshu që fatin, fati losë dhe me mbretin. A shikëshujnë që fatim, mbushloj e vetën tim, nëse ishe jetime, edhe se hodhin 100.000, 200.000, vetëm ato ta futim shvi, 79.
më surdisën për të natën, shkoja e punë, iku. Çfarë ndodhi? Domethënë, nisën konfliktet derisa shkoa në denoncim në polici. Konfliktet në familje e dashur Esma u zmadhuan kaq shumë për plasjet mes djalit dhe jush dhe njerëkut të tij sa ai shkoi bëri denoncim polici dhe situata agravoi. U rëndua. Po. Ky nuk punonte. Na vinte në punë neve. Unë dinja vetëm të kthenja orën këshu. Më smikte 5 minutë që 10 minutë që fa farë ka që funë, nësa ka që shumë. 4 orë gjumë, së më zinë dita, jo e jo, së gjinë të natën robet. Pa? A i nuk punon të. Unë 4 orë gjumë di, bejtë për Osit, për në Angli, për në Amerikë, me sy, me shtiza, me makinë, me trektinë. E qartë? I kam bratë të shfinë në cërikë, që në themelet. I kam bushu themelet me burrin. Vjetë shu, zvjetë shu. Të tullat, të sullatimi, të shtrimi, të ku, që fune ka shfia, burë, kam punua. Si atje mirë ishte, ishin të vegjel. Po në Tiranë, kjo ishte gjëndaj zogut. Unë ishe sklavja. Se punoj në jeshes me i tavolinë aty në Kërcelanë, edhe duk shë shfia që ande. 10-11, kur të ngrishaj, për shëllente që jeve sklave në punë, Sherë, që ke bërë? Vinje vonë, darke, djenë, mi thja malin. Që ke bërë? Ja, mami, është bire, ku do bëjnë dhe salat? Po, këthejshë e ikte hante e vinte. Unë 24 orë, 20 orë që punë, ditë në atë dimër behar. Ikte së fej vinje rëndësi, re funo, me këfliste. Qa bën kujtim? Nda shë telefon dhe shumë. Qa meresh? A para dite fa funë, mas dite fushim. Në atën të lava, të di një ju qatë lafosi, të di qatë lafosi në lokalet. Jo, si tjetëri që zdi se ka lokalet Tirana për ja. Por, si nisi për plasja e parë e djali tuaj me njerëkun e ti? Me njerëkun dhe i zikë shua, ju saj njerëku kërësëmur, e që ishte shkonte në dysh, që e mërë viri manit, që e të vejgjën fejnë se shi e shftot, që që a shi u bije, a ishë më dysh, ishë me shko para 7, para 10 vjetër. Po ka qoj. Po qoj e mërë, se ke motorin, ke makinën, qoj e. Dë rishti, kyja. Po qoj e mërë, se e rrugve merë një urim, merë një uratë për vete. Pra atë rritin që njerë ku i bëri që foshnje dhe gjitha shumin që i kështë dhuruar, a i nuk ja ktheu këtë monel. Por që fa ndodhi, pse i motrat i denoncojnë polici dhe dy vajzët e tua për fërmua në vërë? A unë pa njësi që kur u martua kyjë. Kërë në arfezullon të dokumentat e shfisë. Pra, konflikti ka njësur për shtëpin që është dërtuar në krye qytetë, në Tiranë, në zonë për Celanit. Po? Unë njësën u mle toka, vajtë të firmoste, burri atje, diskutuam se nuk mund të shimë të fsheshim se këti nuk e njëfim, nënë që nuk jesë minë, unë jam. Edhe venë pronari të firmosti për tokën e notirja këte nga Tirana, ere, ne i diskutuam së qytatit se shdo një fatë nuk përvenjim. E qartë, ishte djali shtëpis, pa. Djali vetëm, drite syri, dhe shdo një fatë e kishim, dhe imi jim në vetë. Vete, venë këta marrin taksia i fronaj tokës, dhe firmosin aty, këmë në vratë e nderët. Sa e shef ati, thot këmë fronaj, arë djali të të maruan punëtën e, këmë dzidet vetë shterë. E se e njësë shfit më thejt tash, dile me lekë boqu, njësë shfit. U doli 2006, ta njësi shërri, pasaj. Shkom sa mua tita, deklaroj tita. Shfitë, e mendua me tim, shoj, që ajtë një i freu, unë e baratarët. Tja hedhim djallit, që duan, e pleqemi, qupat. Pra, shtëpin, mundi, djersën tua, ju vendosët tja hitni djallit këtë pasuri. Po, po. Këtë sa do shkosh ti. Ma vilë të kej, se unë në zirin 100.000 lek fitim punët, e në vilë të shfirti, e në vilë të kej të linje. Edhe dhe sova t'im shojt që vakte. Këj i dhe në emër dvet, im shojt, nuk jave në emër djallit. Bravo i qoftë për ata, se kështë e 24, 25 vjeç, këj i këte më falë, lullem lulle. Edhe nuk e ngullë të kokën për funaj. Dhe këm funojnë, filluam të rektishën, të rikë me fungon, hun të liku. Dhe që fa ndodhi më pas, në me thënë kur, a i mësoj që njërë kujti shtëpiti kështë edhu në emin e vetë? Të si këtheve të si bërë, që aty ka njësë Zana Filla.
I dashi mora, bile kam paguar 100.000 lek, te këto, jo, pa firmën e me leqe më kthehen. Lese kjo që aty ka një Suzana Filla. Po kjo vajza që, kjo e madhja që ka dokumenta, që ka shfit aty, e këshën të fejuar që në cërrike dhe, këshën dhe fusu me të shoqin, kur të marrin të për vete këta të tundë, këtu në Tiran, marrë dhe të për ne dhe, i fjesë për ne dhe. E unë e mërë ma vetë shfise në nebirë, ati e rëdhim tezi, dhe kur blenë tokën edhe, e lajmëroj të vire, të shoqin erdhe, së unë leket ata, të blenë tokën. E blenë tokën për gjysëm. E qartë. Për gjysëm, të ashtë do shkoj shdoj gjërë në gjysëmët. Të ashtë hyrjen e vetave si të dojë, sa të ketë huqi tjetëri edhe tjetëri. Pa ama, logaria më që në fund të kryet, 384 vetro, më gjysëmët, me dokumenta, me gjitha. Por, e dashur Esma, ndalimit e këdita kur aji ka denoncuar motrat e veta, mirë me ju si nën dhe me njerëkun, kishte konflikte, por me motrat, çfarë ndodhi atë ditë? Pse ai i denoncoi në polici dhe pse ato përfunduan pas sekurave? Ato të ndryjunin që i kërë... Patjetër, avokat, se ju e njëni mirë këtë historinë. Më mirë të bëjë dhe një loj përmbledhje dhe që të mos lodhet edhe publiku, i ta kuptoj gjithë historinë e shpjegoj, ta i këpami akshu, po që ka ndodhur tani janë gjyqësore, do dhe janë që është e gjyqit tashme, këto që po ta vazhdoj unë këtë punë. Tani, shtëpia ishte për legalizim. Dhe në legalizim, ishte emri i bashortit vajzës, zonjës, po dhendrit. Dhendri kishë punuar në Greqi me gjithë vajzën e Esmas, edhe njerës punëtorë si ata, më thënë, të ardhët gjitha që mërnin, ja jepnin babajt vetë këtu, me leqë quhet babajt, që tha i zotërisë, edhe me leqë nga ra tjetër, do më thënë, gjitha lekët e tregtisë që punon të kjo, si që tha vetë, më thënë, punon të e zinte, më thënë, kazen lekë mirë, se punëtore madhe, edhe i futën aty në shtëpinë. Ndërtuan shtëpinë. Edhe ndërtuan shtëpinë, një shtëpinë tre katëshe që e ndërtuan. Edhe basi e ndërtuan këtë shtëpinë, futën proces legalizimi në emrin e dhendrit edhe të bashortit, të melekit. Në momentin që u futë shtëpia atje, atje këtu filluan pasaj konfliktat, që aje quajti vetën që nuk u përfshi edhe pëse su futa dhe unë, do më dhe pjesë e shtëpisë. E kësaj prone, po? Edhe atëre filloi, do më dhe babane vetë, se baba i thoshte a i vetë, po? Ati njerëkut. Babane vetë, me leqin, që me leqit bënde një deklaratë notariale, po? Ka binte apo... Punë e ti se është i hurit dhe i litarit, faktikisht, këj djallë, e qojtë e një noter, dhe noterit i thaj që me leqit, deklaron dhe që sa t'jem gjallë unë, prona dhjën të mijat. Edhe kjo shpi është e imja, sa t'jem gjallë unë. Pa. Kur unë të vdes, do t'a gëzoj djalli im këtë pasuri. Kjo këshu bëtë deklarata, po kur unë të vdes, do t'a gëzoj. A je mori këtë deklarat, futin loj edhe një ish deputet, kriminel deputet, edhe në basi mori atë deputet e më vërë për vete, zuri dhe një horë atje të kadastra e Tiranës këtu, edhe muarën këtë deklaratën, që thoshte kur të vdes, unë kjo i pasurin do jepet, do të jepet tyja, edhe ata e muarën ja kaluan pasurin këtia. Ja o që babajt, ja kaluan gjallje. Dhe direkt shtëpia kaluan emrin e gjallit. Kaluan emrin e tia. Kaloj shpia në emrin e ti, atere kur erdi, që erdi akti, do më thënë, që panë këta, që qësh miku shpia mua, shpia ishte imja, po një katë këj jati, një katë e kishte Esmaja, një katë e kishte Dhendri, që kështë e paguar para. Kështë kështë kështë, asë një këj aty, s'kishtë pjesë në atë shpi. Atere bëjnë gjyqë, e hodhën gjyqë, djalin e vetë, edhe në gjyqë doli që ishte e beri me falsifikim, kështë falsifikuar dokumentat atje, dhe gjukata bëjnë qëndërim. E konsideroj falsifikim, bërë një gabim gjukata faktikisht, që nuk i kalzoj penalisht edhe atët kadastrës, edhe kështë deputetin, bër, po. Edhe vetë këte, që bërë i krim, do më dhe du t'ishin burë këtë tre për këtë vepra ta, por vetëm më mjaftua me ate që eshte pavlefshme, eshte falsifikuar dhe i këthet pasuria prap me leqit, dhe mori pasurin prap me leqit. Në atë kota një saj mori pasurin me leqit. Me leqit kërë rinde atje, do më dhe një katë, rinde bashkë me leqit. E nëzori me dhunë nga shpia me leqë. Se ju kanë zirë me dhunë nga shpia? Po e nëzori atë, e nëzori me dhunë të jatë në vetë. Me leqë kjo është të mërë. Vajti kërkoj urdër mbrojtje me leqë dhe vende në polici, policia e për cilët e këte, e për cilët e vajzët e tjera. Por gjdo gje që i thoshtë djali për policin ishte e mbaruar.
Pse? Se kishte bërë një pislek të madh atje ai tek në biz të Martaneshit, një pislek i kishte ngatruar deri te drejtues të drejtorisë përgjithshme të policisë së shtetit, i kishte futur në qorsokak atje ai me 5 lekë të qelbura të tia. Policia në vend që t'u jepte urdhër mbrojtje këtia, i dha ati urdhër mbrojtje, se a i rezikohej në babaj, që me zikët e rrugve edhe në kjo. Ja, a i rezikohej në kjo. Jo, jetë. Smershme. Dhe, pse t'gjitha këto, do më dhe që urdhër mbrojtje nuk i jepin, as me leqët, as. Na shpia nuk e lini që t'futësh shpinë e vetë, në zorë në shpia. Dhe ku jetoj me leqin? Edhe, kur rinde rrugve, edhe u gjeti pasaj në qatin e shpis lartë, edhe sot rinë qatit shpis lartë. Solet, ka 4 vjetë ati. Dhe rinë Solet, dhe shtëpin e gëzon djali. Dimër bërë. Po ju? Në shfirë i djali. Po ju? Po kjo ka të vetën, kjo është tine vetë. Kjo ka katin e vetë, se u nda kjo faktikisht. Ka bërë dhe shkurorëzim. Por ndarja ka tisë, ndarja... Edhe me të dytin. Po për shkak të këti djali, edhe nështë, kush po i vënde tëra këto, po i vënde me leqi, a i që sakrifikoj më shumë, në më thënë, në këtë shpis. I zoti shpis. E keqa me madhe është që, me gjithë se në themi janë pastruar, në më thënë, reforma në drejtësi berit vetën, edhe është pastruar sistemi e tjera më radhë, po ka ngellur mjaft plera brenda. Dhe, në gjukatë në Tiranës, a i ka i kunat në vetë, që punon atë në gjukatë në Tiranës. Në më thënë, motra e gruas. Ka dhe një gjyqtare aty që eshe lidhur, do më thënë, me këtë sekretare. Po, është atë mërshme që se favorizohet nga gjukata. Po, dhe shdo loj gjukimi që bëhet atje është, deri sa edhe kë u bëhet turpi fundit, tani që ne, do më thënë, i kërkuam gjukatës, që a i ta liroj dhe ta dorzoj pasurin e meleqit. Tiki që në shpja, se se nuk e shpronar. E qarë. Ja që më shumë, që doli i pavlefshëm akti, atje e nëzori gjukatat pavlefshme, e nëzori të falsifikuar, atë registrim që bërë ja i, edhe duhet i këtë qërohet, sepse certifikate e pronsis tashme, eshtë në emrin e Meleqit. Shkonë atje futu në sistem, delë pasuria në emrin e Meleqit. Dhe Meleqit vetë jeton në Taraz? Dhe Meleqit nështë vetë e bëngjë që i thot që më hiqma një atë dhe më qoni mua, ose lerin i dhe atë në një dhomë, po më qoni dhe mua në një dhomë aty në shpim, ose di priashta. Gjukata edhe këtë kërkes nuk jam mori në konsiderat, por gjenë artificie kotë, e zvariti 3 vjetë gjyqin, a i 3 vjetë për e gjithë e ullirit, e shësmur të anë një gratë të tilë, që të na fali zoti se nuk si e lgje goja, ta ketë jetë në gjatë, po jam i bindur që a i do vdesit të taraca lartë, edhe shtëpin, po e gëzon një matrapaz, një njëri i pa cipë në gjdo loj pikpamje, sepse e shkëshu, e shkë inkriminuar deri këtu në majtë grëgës me qa nuk meret faktikisht. Këmë e rëndë të vëdë bosh babaj nga shumë. Edhe i beson vetëm mjetëve korruptive, mjetëve që po të trehujnë fotografit, se si e mbështesin aty në gjukatën e Tiranës, se si e marrin ato sekretaret, e mbajnë atë, si ujnë e pakt, dhe të drejten e ka burri kësaja, gjyqet i zvarit, si mbaron do të gjyqet, nuk fiton do të gjyqin, do më dhe një dvejt futet në shtëpire vetë. Kjo është plaga, dhe në një situatë tilë, tani, një situatë tilë, kur ta kishin konflikt aty në shtëpi, ky i jati donë të dvinte, do më dhe në të futësh në shtëpi, aty të dhoma e vetë lartë, ku kishte frigoriferin e ilaceve e tjera, a je merë frigoriferin në kati i shtëpis i katërt i lartë fizikisht i bje, se nuk në mbrojmë katin e parë, ne kemë parazysh, ja hedhë poshtë me ilaqe me gjitha. Vajzat marin ilaqe se po lërin dhe jati, ilaqet, atje se vuan nga zemra. E qartë. Edhe vajzat, ilaqet edhe vend e kdera, a je kishe mbyllur dhe në shtëpis, djali, ky, ori. Nuk e hapti gjallë dhe në shtëpis. Bjerë ato derës, bjerë me forcë, a i një të marë policin telefon, vjen policia dhe thot po më dhunoj, thot unë po mbaj derën mbyllur, se duan të më vrasin motrat, një di marë policia arreston motrat, dyja. I arrestoj, i futin burg, dhun familje, me masën e arrestit me burg, e di unë se që kam hequr në kuptimin e mirë të fjallës ligjërisht, që ti mbushja mendje në gjukatës apeli, duke adhen gjithë situatën si duhet, që i liruan ato të shkreta i quan arrest shpije tani më vonë, edhe u dënuan me paraburgimin, do më dhe në gjibën arrest shpije, edhe përsëri e fitoj aji, do më dhe në davan, e fitoj krimi, davan prap. Kjo është të mërshme, dhe sa ditë që ndruan në burg, vajzan paraburgim? 18 ditë paraburgim, 6 muaj arrest shpije dhe 2 vjetë me detyrim paraqitje.
Por, sot ti jeton në të njëjtën banesë ku ke dhe djalin. Ti je në katë parë, djali ka dytë, ndërsa par... katërt. Katë katërt, ndërsa partneri është në pjesën e Taracës. Po s'ka edhe në Taracën Gelezja, blokon Taracën a njera, i rri rrugëve. Ja dhe di se u kam të të krevatit të plakut, a i edhe i hetë rrugëve të ati, edhe di, asë në Solet nuk e leqë, Solet e s'ka punë fare, sa i ka vendri, i kanë tjetër me leqë dhe gramozit, s'ka, e s'ka i mërë fare, se nuk është i birësuar, asë ka me leqë, asë i birësuar, asë i firmosur, asë i gjë, nuk është i me leqë. S'ka Por, nuk e gjetur do të mundësin e sma që të flasësh me djalin, së është pak sa e tutëshme, e gjithë jo situatë. Që mos lërë babaj të japi një dhomë, një shtëpi të rekatë që babaj të rinë në Solet, kjo është dhe i moshuar. O, Deta, a binde shti që mua më kanë ngritu në orën dytë natës në grevë, se s'ke silë gjë bukë për të ngrenë? Ti bindesh. Ti e mësuar të lërë njëzit të fatë bukë, njëzit të të fatë bukë, bam si tavolinat. E fshejt buka nuk ka dhe lavatriqe, dhe në lavatriqe kam pëntu, dhe rovet e bëshme trupit, nuk i gjej gjarat, edhe fasulet pazirë, edhe milba, e qa ka shpia, i fshejt. E gërsire vërtet, një njeri pa princip, një njeri që nuk e ka përgje, të të fyej, ka do, në më thënë, që gjem për para e tjera, bota i duket e tia, jam i bindër që do të gjej kongre kandilit, diku se këta element gjithmoni gjej kongre kandilit, por e rend do tjetë për atë edhe, edhe për këta, po problemi është që drejtësia ende nuk ka shkuar në vend për këtë familje. Ende nuk ka shkuar në vend, sepse drejtësinë e pengojnë horrat të tillë, të cilët nuk fundin është që ai do ta marrë shtëpinë vetë dhe ai do qirohet që andej nuk i takon asnjë gjë. Ai do dalim me zero. Ai se kupton këtë gjë, pa i shtyn ditët. Por aman ditët i shtyn sepse ja shtyn drejtësia e korruptuar. E cila më në fund do dorëzohet dhe vetë drejtësia, s'ka që të bëjë. Dhe është e dhimshme në gjithë kjo situatë. Njerë për njerë, po e vjel mirë atë, do më thënë... Pa 77 vjeqë, me zemra, sa dorojë? Më këthe jetë mua, ti e rritë, ti e mësove, ti e donje, ti e përdhelje, të është aty gjithmonë, i jo ti është, më nëzin jetën. Më nëzin jetën, me shkipojnë Me motrat e ti si ka kontaktet sot? Qa kontakte me zemra ime? A ju dhe atë ditë në gjyqit, i kishtë të thanë të motrës atë ditë e qishtë atje se përfajson pjatin, së është i smush, me 23% i punon zemra. Me aortët të smadhua në zemrën. Po, po, edhe rinë në qatit shpisë. Janë dokumentat, janë gjitha me doktorat me që i shtrua në urgjensët. Ta një turpi motusin, për qartë i dvej, nuk bëhet ma njëri. A i mori dhe i thatë motus atë ditë e timaj. Ti i ke vendin atje të penalja, ti i ke vend të burgu, do të aqoj fatë të burgu gocën. A i do të marrë dhe shpitët motrës. Pra a i pretendon, ka zaptuar një katë, kërkon të marrë dhe katin që i takon motrës? Po, dhe ato se i kanë bëru, të të ta kanë qenë në Greqi, sot me qasë i justifikojnë, do të ta ka hyrë gjoja në ambasadën në Greqi. Ata vetëm se binin lek ata dhe nuk i justifikojnë do të, se ata punonin në raskapit dhe shine vetëm binin lek të zest, kurse kuj... Parazit i parazitve dhe më dhe këti i takoj të tëra. Edhe kështë të shqip pjestar dhe atje dhe me në telefon, daja, thotë, i sitova në tre katë shpi, kësa i thotë i dove shfraf burkë, për qarë. Se i kanë bajtu, i kanë shqyre, i kanë rritur. Edhe se kanë bajtu më shumë këta se fëmit e vetë e burin e vetë, edhe që i ka rifur të rjetën dhe që ndëron të fatura, te kërë i bënd të një gjysën, ma i në të shte mua dhe gjysën, a i tre vjetë ka së nga 300 që mund t'i dali ati lojtifi, 300.000 lekshi në muaj në Tiranë. Êshtë një dramë familjare, e vërtet. Dhe të qikosh vajzat e ti janë jashtë, zakonisht edukuara. Dhe një për vajzave duat a telefonoj ditën e sot, me besoj që dhe ajo ka një mesaj për gjithë histori. Është futur në burë për irë të vlajt, nëna i është danë nga babaj, besoj në dhe kanë të letë. I la fëmit jetime mëj në Itali, mëj qanë virria, kur vjen qanë me zë jetime, o dhe lishen të fëmit në Itali mëj. Po qarë? Si kërkuar një gotuj, një cobuk, një cobuk. Se ajo jeton dhe një Itali, kërë e futin burga i këtë Shqipëri, edhe fëmijit ati rrind, vejgjil fëmijit, edhe kërë e di problemi që u bëj gjyqi, si do që tjetë, a i ishi ka i ditë në burga të vajzat që u arrestuan, pasaj arrest shpije, edhe në gjyqë, ka drejta se u qëjtë viktima i, kjo ishe viktima, do më thënë kriminelli u qëjtë viktima. Edhe viktima në ashtë do pyot është që, qa mendimi i ke për to, të futen burg të dyja motrat. Shka kryesh, do të marrë një prej vajzave në këto momente, uroj dhe shpresoj që aja ti e duke në ndjeku në këtë transmetim, por besoj të rënd dhe kanë dhe dy motrat, të cilat vla i futi në burg dhe mbi të gjitha. Mostër, moj. Ka më mostër. Alo, përshëndetje.
Përshëndetje. E dashur, unë jam Odeta Dume, nga emisioni Pajgjurëm dhe ditën e sotme jam në studio me nënën tuaj, e cila po më rrëfen gjithë konfliktin dhe ngjarjen e rëndë që ka ndodhur në familjen tuaj. Përshëndetje, Odeta. Po, të kuptoj saktë. Në fakt, u shokova kur mësova nga nëna juaj se vllai ju ka denoncuar dhe ju keni përfunduar pas sekurave, vetëm e vetëm se doni të ndihmonit babain tuaj për t'i dërguar ilaçet. Dhe ai mbylli derën e shtëpisë. Po, është në të vërtet. Kemi arritur të gjitha skandalet që mund të ndodhin në një jetimin, dhe mos në familje, ka kaluar dhe cak, dhe gjë në pështojnë që donim të ngronim për i lëjtë familje, dhe tani nuk e kemi darë do të përson të drejtën, dhe nuk e di gjithë kjo likësi, gjithë kjo likësi nga buron, pa të dy për i në për një në jetimi që së rritë me shumë hale. Dhe ma të regoj jetën e saj, zonja Esma, një jetet vështirë dhe sot... Një jetet e vështirë dhe të dy janë në një gjendje shumë të rëndë. Të smurë, nana, ku e thënë me atërin jashtë masë të vështirë, nga shpesh në angti, babi ku me zemër dhe nuk din si të ngushëvojnë vetën, ato familjen. Dhe mua vjen keqe dashur për gjithë situatë që ka ndodhë në familjen tuaj, ndërko, kontaktet janë zero me vllain tuaj prej momentin që ai ju denoncoj në polici. Janë zero, në çdo moment ka dashur t'i bëj zero. A dhe pëse i kemi provuar të gjitha rrugës, gjitha mundësit, të gjitha e kemi bërë për mos kundirë asë jetim, asë i vetëm. E kemi mbajtë të simbërët dhe përfundin e rezultate. E vetë një gjë që kemi kërkuar, në mbajtë për indis, mbajtë për, në mbajtë derë hapur dhe për gjithë ka dhe jemi neve për gjithës. Për zë, din që do duhet nga ke pranë, nërko që kam dobu e kundur ta. E kundur ta e gjithë ka jetë. Vetëm humanizm, një zilëvës nuk kam patur, që do vëjë që një tjesh, gjëja me ullë që shpëtosh jetën e babajtë, rrasë që ambulantën dhe përfundosh në burgë. Nuk e di këtë të sen, i malit zotë dhe ja kërkojë, edhe nuk e di dhe ma në një përgjigjëm se kjo urrejtje ka që madhe. Si kjo përcarje ka që madhe, si kjo likësi ka që madhe për familje, që kemi që një familje shëmbu dhe nuk e di. Dhe si gjërisht më vjen keq, e shikoj nga zëri juaj, e shikoj që jeni prekur nëse do t'i përcjellësh një mesazh vllait tën me atë që e rritur dhe ditën e sotme është bërë njeriu, le të themi, jo fort i mirë. Vampir, në familjen tuaj. Vampir. Ju e cilësoni vampir, por nuk doja të jepja këtë lloj epiteti. Nëse ke një mesazh për t'ia përcjell? Një mesazh kam. Të bëhet pak më njerëzor, është familjar, është prind, të ketë pak qenie njerëzore, të pak mirësi në shpirtin e tij. Ti hapi si të shikoj se jeta është e bukur, është krim të bëshka që likësi, ka dhe shmi vetë dhe duhet ta kuptoj peshën, qa është tjesh prind, qa është tjesh tja u bësh një prind i këtë likësi, qa është bësh në familje, motra me vlamë, tjetë kjo përqarje, kjo turp i zotit në përgjukatat, në përgjith, s'ka mbetur asë moral, asë... Uroj dhe shpresoj e dashur që... A i njëri të ndërgjësohet dhe t'ju kërkoj falje për gjithë shka që ka ndodhë në familjen tuaj dhe unë të falenderoj që ditën e sot me mu përgjigje në telefon. Falimderit. Gjithë të mirat, falimderit. Dhe duke që vajza ishte shumë e prekur të kësa foli. E din ato qa hekin me. Me mua në të telefon. Gjithë shati im bërë 700 banorë, nuk ka bërë një për shati tim bukët. Me vajzat e mija, për kush i kamë dhe kush i një me vajzat e mija. E kam përjetuar burgun shumë. Po të merin që ka fatë o doktorishë me që ishtë atje, raca ti, që nuk bëhen fare, u vefasuan me, u që ditën miletit hanë burgë, vajzat e mija, me. Më të merë dhe qaj i danë, dhe fizmatorit e shko bëjë denancime të prekurori, paguar prekurori, pëse prekurori sa probleme kam familjarët, shqiptarët, mba ka telefon në veshtë, pëse kam 10 dita unë që mbaj telefon në veshtë. Për qaj e mbajte, thashe Leon Mazareko, për qaj e mbajte telefonivisht, vajza ime ishte në Itali, ikë në Greqi,
Shalë dhe kuflin me burë dhe mbajnë telefonin dhe ishtë tita shumë. Jeli këshu. E da shumë, Smana, nëse djali juaj do nëndishte, do e shikon të këtë emision, qoftë jo sot drejt për drejt, por në përmjet kanalit tonë në YouTube, do dohet i përcili e një mesaj, është jo një fati, jetoni brëndaj një shtëpi, jeti në katë para një katë katër, por... Por ne nuk kam betur asgje. Mua letë më kështë vrarë, letë më dëndë të gjitha, 99, ato se kam tërpruar, asë shtë një gjë, kush më nje, edhe në cërrik 23 vjetë, edhe 22 vjetë këto, dhe 20 vjetë që në cërrik në fshatë, thjus një kush jam unë. Nana s'ka punua asë njëherë, do njëherë ka punua nana. Ikën këto, bëjë këto e bëjë ta. Tani, të fëti vajzat a imburë, ta arsyje. Edhe është mesajji aty që u thoshte dajullarve, i thoni e smas të me jafi dy katët shfi, të me jafi dy garajdet, se unë do të ngortë gocat në burkë. Ose po mi dha këto i nxjerr unë a burgu, prokurora i, gjukatësa i e tjera. Jo, deta, konflikti është një... Po të nxjerr unë do t'i nxjerr të shnejndur ashtë. Eshtë në përmasat tila, ke plaga është agravuar aqë shumë, sa s'ka me mjetë shërimi... Dhe vazhdojnë gjenë edhe në konflikt. Po s'ka me mjetë shërimi, da një përveç gjyqit që do bëhe. Dhe këj gjukimi, fundit, që është lirim, dorëzim, sendi, banese, këj do t'jetë fundit. Ka një qeshtja është në gjukatën e apelit, sepse e pezulloj gjukata me një mjetë jo ligjor, po me mjetë korruptiv, si që va thash. Po. Dhe gjukata e apelit jam i bindur që do t'a kthej, do thot që vazhdoj gjukimi i qeshtjes. Dhe vendimi gjukatës jam i bindur që themi lisa i do t'jetë ja i tiki, se s'ka pun, do më thënë, aty nuk ka as pjesë, as një gje, absolutisht, do ike, do liroj. Shtëpinë, duke liruar shtëpinë, këtësohet situata dhe nuk ka me pasaj konflikt. Dhe mua më vjen mirë që të gjej një zgjidhje tjetër. Por në të pikë, do arrijet shumë. Të arrijet në të pikë që kjo familje të gjej atë qetësinë. Do arrijet se ka vajtur, do më thënë, ku nuk më banë me, dhe s'ka me, do më thënë, nuk ka me mjetë për të mbrojtur e keqja, nuk mbrojt do të me. E dashur e sma... Aty o të më vrasi, o të vras tani. Dhe mos më lëndoj, mos më provokoj fëmijët adolescent. Se është djali i kam bërë me gjak. Kjo e greqisë, se i ka mbjellë tër dy njane, tër gjyqet, unë ishe në urgjensët në Itali, a i vetën gjukat ka tret, me mbjellë mërë gjyqtare që ka qënë, me mbjellë mërë zaimi, i vetët ndaj ato që ka bërë me të tërë, i thot ajo thot, që përthua zotëri thot, mamin e kishe kundra, jo, ne kemi lojnë me mamin, mami shaj mua u shaj atë që mos ta kuptoni juve, e kuptova qartë historinë. E dashur Esma, unë të falenderoj që ditën e sotme të pata në studio, ju e denoncuat në këtë transmetim live konfliktin brenda familjes, ato që ju ka bërë djali, uroj dhe shpresoj që... Po, mund të ma thuash të fundin nëse këtë diçka të fundit. Për punë e vajzave, unë kam borshetën vajzave, që mi futi në burkë, pa arsye dhe unë ngrit nusja, filmonte, branda jashtë, edhe vajti denancoj që e vranë e rranë e frekët, është gazetare, janë të tëra filmat, është gazetare që filmonte të shikur një rishte policia vajzat e mija. E që të situatë shumë e rënd në familjen tuaj. Plaku në shtu polici edhe plaku në dzija tje. Ato kërkojnë në ambulancën, ambulancën ato që qa mjeki me të majnë, qa ka që të marim të mjekojmë këta i muar dhe i bëndësofa. Policat kanë ardhë me dorë të lidu zemrajme. Edhe vajten ati raportuan se shimë paguar 3 herë, 4 herë që unë njëftua policia, për i njëti gru dhinte, si të para ditë, si në basë ditë, ku njëftoj shë njëhtar dhinte. Unë uroj dhe shpresoj që të ketë një zidje në familjen tuaj, drecia të shkoj në vënd, ju falenderoj zonja Esma që u pata sot në studion e emisionit pa i gjurëm dhe sinqerisht me erdi shumë keq për gjitë të histori që dëgjova. Avokat, falenderoj që të pata në studio. Mirë, të dashumish me historinë e kësaj 65 vjeçare Esma Leka, kemi ardhë në fund të pjesës së parë, do të kalojmë në reklama, rikthehemi bashkë sërish në pjesën e dytë. Mirë dashumish, jemi rikthyer sërish në studio, jemi në këtë pjesë të dytë, vetëm pak minuta më kanë ngelur në dispozicion dhe këto minuta do t'ja kushtoj dy pasaportave televizive, dy histori që janë trajtuar gjatë në studion e emisionit pa gjurmë, bëhet fjalë për njerëz të humbur. Do e nis me pasaportën televizive të Ermal Gucaj, njëri nga Vlora i cili fatkesisht u zhduk dhe humbi zhdolli kontakti me familjen e tij që prej datës 12 tetor të vitit 2020. Jeni duke parë pasaportën e Ermal Gucaj. Aktualisht është 44 vjeç, vendindja Lepenice Vlorës. Fatkesisht ai u largua nga banesa e tij me makinën
në datën 12/10/2020 dhe u zhduk pa lënë asnjë gjurmë. Fal policisë, makina Ermal Ngucaj pas 3 ditë humbjeve u gjet në daljet e Lepenicës, por fatkesisht për 44 vjeçarin ende nuk është gjetur një informacion, një gjurm, apo çfarë ndodhi me fatin e tij. Kush është historia e Ermal Ngucaj? Ne do ndjekim material që kemi përgatitur dhe rikthehemi. Ermal Ngucaj nga Lepenica e Selenicës, babai një djale, rezulton i zhdukur që prej datës 12 tetor të vitit 2020. Makina e tij u gjetë braktisur në fshatin Mavrov dhe brenda saj vetëm sendet personale. Report televizion mori fillimisht dëshminë e nënës dhe babait ndërsa udhtoi në fshatin ku banonin. Prindërit hodhën dyshime tek një pengmarrje e mundshme, dyshim të cilin e kishte edhe bashkëshortja, e cila hodhi poshtë pisën e konfliktit për të cilën po hetohej, lidhur me një sasi kanabisi. Në një lidhje telefonike për programin, Nertila Ngucaj tregoi se në telefonatën e fundit që pati me bashkëshortin, ai nuk i komunikoi asgjë përveç se i kërkoi ta mbyllte telefonin, pasi ishte në makinë dhe kishte ngatruar rrugën. Pak orë më pas, telefoni i tij rezultoi i fikur. Pa gjurmë solli edhe dëshminë e motrës së tij, Jetmira Ngucaj. Ajo bëri apel për ndihmë duke hedhur poshtë çdo lajm se i vëllai ishte i përfshirë në trafikun e lëndëve narkotike. Unë fola me vllajin si gjithmonë. Edhe binte shi i madhe, më tha e ka me 12 shkoj në Vlorë. Edhe doja të shoqëroja dhe këtë çunin, një shokun e tij. U shkputëm në telefon si gjithmonë, me të qeshur, me unë bëja shumë shaka me vllajin edhe kuptoja gjithmonë sikur të kishte dhënë një diçka të vogël. Kur në mëngjes më shkruan motra, Ermali nuk erdhi. Si nuk erdhi? Nuk vë gisht, nuk e di çfarë ka ndodhur në realitet, unë nuk di gjë. Po që e di se ai ishte në makinë me vllajin. Për emisionin Pa Gjurmë ajo zbuloi të tjera tragjedi që ka ndodhur në familjen Ngucaj, për të cilën pas ndarjes nga jeta të dy vëllezërve të tjerë, heshtja për këtë ngjarje është një tjetër vdekje ngadalt. Ne kemi qenë të helmuar dy herë me dy vëllezër, edhe kjo këtu nuk na duhej. Të paktën ta dim çfarë ndodhi. Të dim të vërtetën. Sido që të jetë, në qoftë se ka gabuar edhe është i gjallë, do ta paguaj, do bëj burgun. Duam vllan. Kjo është historia e Ermal Ngucaj, dashurmish, 44 vjeçari nga Lepenica e Vlorës, i cili është larguar në rrethana misterioze që prej vitit 2020, tetor 2020, janë mbushur 4 vite dhe ende familja nuk ka as informacion. Kush e di se çfarë ka ndodhur me fatin e 44 vjeçarit, është i lutur qoftë anonim të lidhet me studion e emisionit Pa Gjurmë, u vazhdimisht i jap kontaktet tona, ne kemi dy numra në dispozicion, një numër fiks dhe një numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj, por ju mund ta shkruani dhe në faqen tonë të Facebookut Pa Gjurmë Report TV. Mirë, do shkëputemi këto momente për të ndjekur një klip, do të prezantoj një suplement ushqimor, në fakt të quhet Prostatol, por është i destinuar ky suplement vetëm për popullatën e rritur mashkullore, e cila ndihmon në funksionimin dhe problemet e prostatës. Njihuni me prostatolin dhe rikthehemi sërish bashk live. Mirë, jemi sërish bashk live dashumish dhe në këtë moment do të vazhdojmë me pasaportën televizive të Luljeta Ballës, një nën e cila është dukur në rrethana misterioze prej datës 28 qershor të vitit 2000 këtu nga Shqipëria dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e saj. 51 vjeçaria sot e theksoi 51 vjeç, ka lënë dy fëmijët e mitur në atë kohë tek nëna e saj pas divorcit, konfliktet që kishte me bashortin, është larguar dhe ende nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e saj, drejtimi mbetet ende i paditur. Në ndjekim material në këtë momente se çfarë dyshon vajza e saj kur e ka denoncuar historinë e nënës në studion e emisionit Pa Gjurmë dhe rikthehemi. Pak muaj pasi u divorcua, zhduket pa lënë asnjë gjurmë 51 vjeçaria nga Korça, nën e tre fëmijëve. Luljeta Balla, me origjinë nga Elbasani, rezulton e humbur që prej datës 28 qershor të vitit 2000, ditën kur u takua për herë të fundit me fëmijët. Gjatë një lidhje Skype drejt për drejt nga Greqia, Leonora Bami, njëra nga vajzat e Luljetës, rrëfen ngjarjen me pak të dhëna që mban mend nga ajo kohë, pasi nëna e braktisi kur ajo ishte vetëm 10 vjeçë. Di vetëm se edhe pas ndarjes me babin, mami vinte përsëri na takonte, por më pas humbi gjurmët. Nuk është se kemi ndonjë gjë të qartë në këtë pjesë, është dukur pathen diçka para se të zhdukej, është parë
në Korçë duke nxjerr pasaport. Pastaj kemi marrë informacion për në Itali. Këto të dhëna kam. Pas shumë përpjekjeve, familjarët nuk mundën të gjejnë asnjë gjurmë të Luljeta Ballës, prandaj ato ju drejtuan edhe policisë për të bërë denoncimin. Pas zhdukjes së nënës, tre fëmijët u rritën nga babai i tyre, i cili mori rolin e të dy prindërve për ta. Edhe pse e vogël në atë kohë, Leonora e kujton dhe e ruan imazhin e nënës me shumë dashuri, por zhdukja e saj e papritur ka ngritur pikpyetje të mëdha. Mirë dashurmiq, kjo është historia e Luljeta Ballës. U bëj thirrje edhe për Luljeta Ballën. Kush ka informacion është i lutur qoftë anonim të lidhet me studion e emisionit pa gjurmë, pasi është vajza, është motra, është gjithë familja që kërkon të mësoj të vërtetën çfarë ndodhi me fatin e saj që prej vitit 2000 dhe nga ajo ka kaluar plot 24 vite. Uroj dhe shpresoj që kjo nën të jetë shëndoshë mirë, të ndodhe diku, të marrë guximin dhe të telefonojë familjen e saj në Shqipëri. Mirë, me pasaportën televizive të Luljeta Ballës, ne kemi ardhur në fund edhe përmes ditën e sotme. Unë ju falenderoj që ndruat me mua deri në fund të programit, ne bashkë do ritakohemi sërish pasi jemi live çdo ditë nga Hana të Premte ora 16 këtu në ekranin e Report TV. Bashkë miru pafshim.